Nëse për blerën është bovë shtirë me gjethë. Shka është vështirë me gjithë të mirë sot? Tromë, tani di kam krizë. A, dhe një një. Ose kam një matë dhe nëse, nëse. Nëse, partner. Partner, për thu që u bovë shtirë ditë sotit, ha? Shumë. Gratë pëthojnë u bovë shtirë me gjithë burë, burat pëthojnë u bovë shtirë me gjithë një grutë mirë. Qa është vështirë me gjithë të mirë sot? Shakt mirë, mekt mirë. Shakt mirë, sakt. Odo me gjithë, odo e kjartë mirë. Odo një vend punë dhe vështirë me gjithë. Nuse për blerët është bovë shtirë me gjithë. Beba, je ti. Golf 4 Pacific. Vështirë, me gjithë mirë. Edhe shesh, përbajnë më ro, më sa zërmë. Jo, shesh, bashkë që ta shgjim. Kur ma shumë shqipë. Gjithashtu, gjithashtu. Një mjeshtër. O, pasha zotën. Mjeshtër shkafit. Po, gjithë shkafit, veç përso po, nëse po puna për mjeshtër. E shtata. E shtata mjeshtër. Pra, po pështirë me gjithë një mjeshtër të mirë. Edhe po të... Shtata, shtata. E shtata. Edhe po të rajmë. Edhe shtrajt. Edhe shtrajt. Edhe s'po ta grim punën që shduhet. Edhe s'ta grim punën që shduhet. Paj që shmi kanë gjitë njoni, lojse. Ma dënë syni, mos me t'i pa. Mësus. Mësus. Edukator, mësus. Boshtir të erë original me gjithë. Gjithë një mjekus boshtir, sot. Ni? Një mjek të mirë me gjithë. Mjek, doktor, qarë, e sakt. E sakt, e sakt. Atër, e para, që njerës një përgjigj është partner, burë ose gru, është fështirë me gjithë. E dytha. Politikanëve? Që është shkaj me një këtë kujna? Po, politikanë të mirë është fështirë me gjithë. Qarë, shoqni e treta, shok, shoqni, shoqe. Mjek. Ose doktor, e pesta ushqim. E gjashta. Mekanikë. Mekanikë, se shkët kena probleme gjithë në mekanikë të mirë.